do futur sërish më pas pushimit 10 minutësh. Banderola është marrë nga Garda, nga duart e zotit Nalbati, cili ka qenë duke tentuar për të ndezur sërish këtë banderol. Kjo shpeshherë çon në agravimin e qëndrimit të deputetëve të opozitës, duke qartë që zoti Noka dhe zoti Nalbati janë disi të tensionuar. Edhe në raport me qëndrimin e gardistëve, të cilët me sa duket kanë vendosur që të shërbejnë kësaj lloj forme, pra mos lejimit të deputetëve të cilët kanë marrë këtë mandat nga ana e qytetarëve. Nuk e di nëse e kam me audio atë çfarë po ndodh për të dëgjuar pak edhe qëndrimin e zotit Noka. Nuk e di, lidhem në këtë moment e njërë me kolegun Ermal Rizaj, cili mund të ajap një panoramë më të sakta saj çfarë edhe është folur deri në këtë moment. Ermal, përshëndes edhe njërë, çfarë po ndodh aktualisht? Pam që banderola është hequr, është tërhequr më sakt me forcë nga ana e gardistëve.